profeti alayhis salatu wassalam dhe ja ka bërë një pyetje madhështore. I ka thënë, më thuaj në islam në fjalë që nuk kam nevojë pastaj ta pyes askënd pas teje. Dhe i dërguari i Allahut i përgjigje atij duke i thënë, thuaj e besoj Allahun dhe pastaj të përqendrohu në këtë. Pas kësaj, ky person e pyet profetin alayhis salatu wassalam përsëri thotë, çfarë ke frikë më së shumti për mua, i dërguari i Allahut? Përgjigjet duke bërë me shenjë nga gjua, më së shumti kam frikë për ty për këtë gjuhë. Dhe kjo fjalë që ja dha profeti alayhis salatu wassalam këtij personi që tha, thuaj kam besu Allahun dhe të përqendroj kësaj, kjo është baza e lumturisë. Se me laqet, siç na tregon i lartësuari në Kur'an, atyre të cilët kanë thënë, Zoti jon është Allah, pastaj janë përqendruar në këtë, ju vi vdekja, ju vinë me përgëzime. Dhe ju thojnë, mos u frikësoni, as mos u pikëlloni, përgëzonu me xhenetin i cili ju ka premtuar juve. Pra ata që kanë thënë Zoti jon është Allah dhe janë të përqendruar në këtë fjalë, janë të përqendruar me adhurim ndaj Allahut. Ti fillimisht po e shpreh besimin ndaj Allahut, besimin që ai është krijues dhe furnizues. Pastaj po përqendrohesh duke adhuruar vetëm atë. Rreth besimit të Islamit. Islami është adhurim ndaj Allahut. Pra ne e pranojmë që Allah është krijues, furnizues. Ai na ka dhënë shpirtin, ai na merr. Andaj atë ta adhurojmë. Prandaj edhe Abu Bekri radiallahu anhu e komenton këtë ajet që ata të cilët kanë thënë Zoti jon Allah, pastaj janë përqendruar këtë, janë ata të cilët Allah nuk i bojnë shirkazje. Çdo mëkat është në dëshirën e Allahut, me desh të fal, me desh nuk e fal, përveç shirkut. Shirku nuk ja fal askujt. Fillojtari nuk ja fal askujt. Prandaj le të jemi prej atyre që shprehim besimin në gojë dhe mundohemi të përqendrohemi në këtë deri në vdekje, në mënyrë që kur na vi vdekja, me laqet na përgëzojnë me çdo mirësi dhe me çdo begat.